أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tëndëruar, vëllezër të pranishmit të xhamit, Allahu më gjelale të randrej, atë e madhërej, për ti ndim dhe falet të kej. Salavatet dhe selamet për nga meri së Allahu alaihi wa sallam dhe dhëvej, familjës e ti, shokët e ti dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e ti dhe ditën e gjykim. Sot në këtë takim në këtë xhamit, do të mundohemi që të shfaqim para jush disa gjëra të cilat të regojnë lidhshmërinë e madhe që kanë patur krijesat e ndryshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kretë kjo për të kuptu se ajo që her pas here ndodhë në këtë kohë të fundit, prej jo muslimanëve tashi figurës të madhe, figurës gjigante, figurës martuante të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është thjesht devijim nga ai raport të cilin e kanë të gjitha krijesat, jo vetëm njerëzit, të cilin raport e kam pas të gjitha krijesat, jo vetëm njerëzit, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe me vetë faktin që her pas here vjen dikush prej më të poshtërve të njerëzimit dhe mundohet ta njollosë, mundohet ta përballë, mundohet të nënçmon figurën e madhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të regon se mlefi dhe urejtja e tyre ka që islamit dhe muslimanve është në rritje e sipër, sidomos për faktin që muslimanët janë duke ju rikthy fesë. Muslimanve u ka bë më e rëndësishme, ka bë më e rëndësishme elementet e fesë, këtë rast edhe respekti, nderimi, madhërimi, kujdesi për figurën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata, kur e shohin rikthimin e islamit në mesin e muslimanëve dhe rikthimi i shenjtërimit të gjërave të shenjta në islam nga ana e muslimanëve, ata mundohen të imbrekin muslimanët në këtë gjëra si provokim i rastit ka shukërë për të shprejnë ose manifestu një mlef që ata e kanë, të cilin mlef ka akumulojnë vazhdimisht. Për Allahu Po Gjelal ka të reguar shumë herën në përkanë për ta dhe ka thonë vëma tufi së duru e këver e ajo që e këshihin në gjoksin e tyre është edhe manë. Normalisht, ata që analizojnë zhvillimet e fundit në botën islame, e analizojnë se kjo që përndohë është rezultat i dhe forcimit të pozitave të muslimanëve në botë. Duke fillu që nga shtetet islame, e pasaj në vetë tjera, dhe nga kjo blef, edhe inati për të ndryshimet e parashikuara për tyre, mundohen që s'paku t'i shqetësojnë muslimanët, diku ndoshta edhe t'i nxjerrin nga agjenda e suksesit të tyre në agjenda të tjera për të akumarë, për të revanshu, për të bërë veprime që ndoshta disa edhe mund tjetë edhe të gabuara, por edhe kur t'janë të sakta, do të është tjeshtë në zjedhe për rrugës
dhe agentës të cilën umeti islam, lëvizet islam e djetarë musliman e kanë në paratyrën dhe vepojnë si pas sajtë. Kur analizohet historikisht kush e ka marrë guximin me udhëtarë, me islamin, figurat islame, këtë rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shohim vazhdimisht se kemi të bëjmë me njerëzit më të poshtëm në të shoqëri. Njerëzit më me pak vlerë, njerëzit që janë njohur për mashtrinë, për hile, për keq përdorime, për vjedhje. Me vetë faktin që këto veprime vijnë prej kësaj kategorie të ulët të shoqërisë së tyre, është argument i mjaftueshëm për mos ta përfillim atë vepër të tyre, por normalisht që është obligim për muslimanët kur dëgjojmë apo shohim raste të këtilla, tentativa të këtilla që ata të hidhrohen dhe të mblefosen dhe ta manifestojnë idhrimin e tyre kaqë këtyre veprimeve dhe të kërkojnë prej të gjithë shoqërive, shtete, njerëzve, civilizime, filozofive që të ndërmarin aktivitet për të ndarë në mëkon këtë formë të veprimit, ashtu si kurse civilizimet apo fejt tjera kanë ndërmarë dhe kanë sjellë ligje ndërkombëtare për të sankcionuar urrejtjes në vëprimit dhe një kombi apo fejt, për shembull, gjithë botë është i njohur ligji për antisemitizëm, që i denon juridikisht ata të cilët e marrin guximin me folë keq për jehudive, si popull si të rësi. Andaj, ka nevojë që edhe shqiptarët e islamit të ndrohen, nëse ata kanë arritur suksesin që kanë si lloj trajtimi të vërtetave historike, pse na mos kërkojmë domethënë prej të tjerëve që të respektoj shqiptarët e islamit nëse ka nevojë edhe në sjellje e lije. Por, si të qoftë, ata nuk është hera e parë që kanë folë keq për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dhe këtë duhet ta di, jo që na të rrim rahat, jo që na të rrim durpesh, po ta di se është e para dhe s'ka me qenë e fundit, se kjo është kulturë e tyre. Ata flasin keq për pejgamberin e tyre, e mos flasin për pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Ata flasin keq për Zotin e tyre, e mos flasin për pejgamberin tonë sallallahu alajhi wasallam. Përderisa ata edukohen me një kulturë të tillë, përderisa ata arriten në një frymë të tillë, përderisa ata ushqehen në një formë të tillë të mendimit, atëherë me muslimanët ose me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam është normale për tyre me pasë si veprime, edhe pse nuk është normale nga njeriu normal i civilizuar, i kulturuar me pasë kësillë të trajtimi ndaj njerëzve pa zgjedhur historinë e njerëzit. Dhe, kur analizosh njerëzit e mençur, filozofët e mençur, poetët e mençur, politikanët e suksesshëm, do shohësh se të gjithë ata e kanë lavdëruar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pa i besuar atij pejgamberi Allah, e kanë lavdëruar me të mira që i ka pasur, me suksese që i ka arritur, me kontributin e madh që i ka dhënë njerëzimi. E vjen dikush i poshtër dhe e nxjerr shesh poshtërsinë e tij duke tentuar që të revoltonë hidhrosë e poshtë muslimanë. Andaj, do të mundohemi që t'i përmendim disa raste nga historia islame se si e kanë respektu dhe e kanë dashur krijesat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe si e kanë dashur sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe se çka duhet bëjmë na në shenjë manifestimit të dashurisë tonë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si reagim i saktë edhe i duhur. Se këtu edhe është problem. Muslimant e manifestojnë lidhërimin dhe vëllezërin e tyre dhe kjo është me vend. Por
Nuk duhet që jetë manifestimi i hidrimit dhe mbledhjet një ofanziv që fillon dhe përfundon. Ashtu si ku se ndohë, 2006 nëse zgabaj, punë e karikaturave u bo zhurë motër një islamë. Një mujë, dy mujë, dy vjetë, dy, pasaj nalë. Duhet përsëri një aksion për qafirave, për të ligëve, për të poshëve, që musliman përsëri të një gjallë dhe të kutese, e kanë për nga mërë të tërë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, para se një përmend pika se si është mas mirë të na të respektojmë për nga mërë sallallahu alaihi wasallam, duhet të jemi të bindu, se të mos ne që mos i ri. Nëse na dhejmë të tërvejmë këtë botës, se jemi irtar i një ndjekësit e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, argumenti më i mirë, puna më e madhe që duhet ta bëjmë është na të jetojmë me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kuptimin e gjatë të fjalës. Të jetojmë me fenë që na ka sjellë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ditën, edhe natën, edhe në mëngjes, edhe në mbrëmje, edhe në shpejt, edhe në qershi, edhe në punë, edhe kohë të lirë, në të gjitha momente, duke treguar me sjelljen tonë dhe të kujdesit për fenë që ne ka sjellë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe të veprojmë, të punojmë vazhdimisht për t'ja treguar të mirat e kësaj feje njerëzve në përgjithësi, qoftë ata musliman apo jo musliman. Andaj, prej formave edhe më konkrete se kjo është, nëse ti s'ka ndodhur deri më sot të lexosh biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, s'paku të marrësh një libër prej librave që flasin për biografinë e pejgamberit atë dhe t'ja bësh detyrë vetes obligim këtë javë, ka me lexuar këtë libër. Prej fillimit deri në fund, që edhe një herë, nëse ti ke lexuar më herët, edhe një herë ta lexosh. Nëse ke lexuar hiç, s'paku një herë të lexosh biografinë e tij sallallahu alaihi wasallam, që të shtohet dashuria edhe më shumë ndaj tij, edhe respekti më shumë ndaj tij, edhe kujdesi për të më thonë të adhruash figurën e ti edhe më shumë. Se njeri sa më shumë që e njerë dikan, aq më te për e donë. Sa më shumë që lezon për te, ishtohë dashuria dhe respekti për te. Andaj, shtu mbetje një si gjemon, disa të regjime që ne i potencojnë më gjallon i ti, si ka përmenjën, 2-3 herë, 5 herë, shumë më gjallon, i majmen, po sa e sa të regjime kështëta, s'kën arim të gjallon të i përmenjën e na, si kimin dhe gjurë në kini. Andaj, si ku se edhe ishte para disa viteve parulla e përhapun në aktivitet të muslimanve, po ta njehnin, do të duanin. Për nga mejnë së Allah, për të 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 bjo muslimanë, po ta njehnin, si është, do të duanin ma shumë. Andë edhe na, duhet të njohim mirë në mamiju. Bile edhe detalet, madhvollet e nësë ti, duke i lezu, duke i shtetu, duke i mësu, atëherë në shtohet edhe në shumëja dhe ti. Dhe normal e që pasaj kemi materjerë, me i trebu edhe tjerë, edhe këshinë për muslimanë. Me i thonë, e dini përka flitër në atë filmë, edhe pse rrëtoj i shumë muslimanët, me i trebu se qëfar figurët të madhe, dhe qëfar dobije ka pas njerëzim, jo e muslimanë, prej arnes e ti, dhe më nësi pegamet i Allah në këtyre në tomës. Kjo dhe ishte nadimi ma i mirë, dhe primi ma i mirë, ma i dobeshëm, dhe të punojmë që të thiri njëzit në fejt, e të paksojmë njëzit numrin e qafirave dhe shtë numrin e muslimanë, të paksojmë numrin e ziliqarve, e të shtë numrin e përkrasve të pegamet i Allah në tomës. Të paksojmë numrin e atyre, që mundohen të cenojnë figurën e pejgamberit dhe të shtojnë numrin atyre që janë gatshëm të flijohen për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa do që flasim për figurën e madhe që ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është shumë pak sa e meriton figura e tij, flasim për të shprehim dashurin për ti, për të manifestimin e respektit ndaj ti dhe mësimeve që ne i besil ajë. Allahu subhanahu wa ta'ala në tregon në Kur'an për të dhe thonë, ja ju e nëriju, inna arsëdnake shahiden
ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. او پیغمبر ne pyet kemi dërgu dëshmitar për mbar njerëzimin. Kemi dërgu mishdegji atyre që ndjekin rrugën e Allahut. Kemi dërgu e që atë reke shvërrejtjen atyre që largohen nga rruga Allahut të gjelar. Kemi dërgu të thrasish njerëzit të Allahut me lejnë e ti, ty o Muhammed kemi dërgu siraj, munir, lam, që të bërishan. Lam, ndryshuese për mendjet dhe zemrat e njerëzit. Allah ndryshuese për rrugën që ecin njerëzit. Rrugë e cila i qonë dhe Allahu të gjelar, drejt virtyteve morale, drejt ndeshmëris, drejt paqes shpirtnore, drejt rahatis dhe lukturis dhe normalisht rrugë e cila përfundon në rahmetin e madh të Allahu të gjenetit e tij. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala u drejtohet ehli kitabit në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi dhe i thot ja ehli kitab kad ja'akum rasuluna li yubayyin lakum katiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab. O ju i thotë, o ju ehli kitab, o ju krishterë dhe ju hebrej, ju ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që t'i sqaron shumë gjëra që ju i fshihnit prej mësimeve të pejgamberëve të mëhershëm të Isës dhe të Musës alayhi salatu wassalam. Wa ya'fu an kathir, edhe pse Allahu fal shumë gabimet e njerëzve, ka ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, dijeni o i thar e librit se pre Allahu ju ka ardhur drita dhe libri i qartë. Thot Imam Ibn Jauzi at-Taberiu rahimullahu ta'ala, kur thot ju ka ardhur drita për Allahut, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili u adriçoi njerëzve të vërtetën dhe e manifestoi dhe e shfaqi Islamin, e luftoi shirkun dhe asgjësoi atë dhe ju bë dritë për atë që do me pas dritë mësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë dritë jo vetëm kuptimin psiqik dhe shpirtëror. Ka qenë dritë edhe në kuptimin fizik. Andaj kur e përshkruajnë sahabët lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregojnë se me lindjen e tij me do të Hijazit ju lëshu një dritë edhe u bë më i shëndetshëm sa që ishte më herë. Thotë Irbaq ibn Sariya radhiyallahu anhu, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إني عبد الله وخاتم النبيين. فساي ترغون في سوري نتير دهت سنانا اتي كل اكالين كابا دريد اتلا اكان برشوة اذا فالاتت فالاتت اي شامي فالاتت بسيريس فالاتت ساقين كيلومتر كابا براتي ديري بسيري ku kalim për nga mërë e sallallahu alaihi sallam ka zbrit një dritë në to, sa që është pa dhe dhëtë me qindra dhe mija kilometra lakë. Gjithashtu, Gjaliri radiallahu anhu thotë, e kam pa për nga mërë e sallallahu alaihi sallam një natë të shëndreshme, natë ku s'kishte re, fe gjallë të endur ila Rasulillahi sallallahu alaihi sallam o i rëkamër, wa alayhi hiddatun hamra fa idha huwa ahsanu indi la qam fa tashkosha hona pas mois to edhe shkosha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam fa jabir radhiyallahu anhu fa tftira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shëndret ka shumë më shumë se sa hona pas mois që mani nat pare. Gjithashtu thot Enesi radhiyallahu anhu, لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاع منها كل شيء. قل أرب النبي صلى الله عليه وسلم المدينة دريشوي دجر المدينة إيش تما إيش دريش من المدينة برأس الدين ده سا بديت تجيب الكفار ثم فاستي ثم ذكر دش النبي صلى الله عليه وسلم i rëshu një erësirë me dinë se nuk e kishte maherët sallallahu aleyhi wa sallam.
Pra flasim për një rahmet ma të cilin Allahu Gjellar ja ka dërgu njerëzimin të bakë. Jo vetë muslimanë, po ketë njerëzimin. Flasim për atë që Allahu Subhanahu wa Taala ka thënë: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dhe na, o Muhammed, nuk kemi dërgu ty për asgjë tjetër, veç që ti t'jesh mëshirë për barën e zinë të rahmet. Dhe njerëzit para Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishin buz gremines, ishin duke u vrarë me zvejtë, duke u shkatru. Erdhi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe i bëri vëllezër ata që ishin armiq deri dje, e i bëri të afër, e i bëri të gatshëm të flijojnë secili për secilin duke i afruar në bazë të besimit dhe imanit në Allah subhanahu wa taala. Sikur se në vërtet Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." Dhe kapuni të gjithë për ritarin e Allahut dhe mosu përçani dhe kujtoni, kujtoni begatit e Allahut që va dha, kur ju ishit armiq me zveti e Allahut va afroi ju e zema dhe ju bëni të afër njëri me tjetrin e u bëhët me begatit e Allahut vëllezër, e ishit buz greninës dhe shkatrimi, e Allahut ju shpëtoj prej zjarrit dhe xhehenemit, kështu Allahut va shkëlqyer ju argumentet e tija që të kurtëzohet. Flasim për njëri që të gjitha krijesën e ka ndash. Edhe guri, edhe druri, edhe trumbu i drurit, edhe ushqimi, edhe devja, edhe plumi, edhe shumë e shumë krijesa që nëse të ndalemi na mi lexu tregimet nga biografia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, padyshim se janë shumë. Të gjithë na edhim rastin me trungur në të cilën mantë të budhën për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe në fillim gjamia për nga meri sallallahu alaihi wasallam ishte dhejë për toke. Disa trungje të urmave për me mlu me gjithë dhe më bohinje. Edhe afër mihrabit një trungë që hypë të te për nga meri sallallahu alaihi wasallam për nevojtë. Thot Gjamiri, radi Allahu anhu, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam për dorë këtë një trungë, hypë të ashtë për nevojtë kutbe, dhe kër janë dërtua një minber, atërë e la trungën arësh dhe hypë të në minber ma të kutbe. Thot e në gjuam rënkimin e trungën, e në gjuam rënkimin çante trumbu edhe thot na e ndëgjuam. Shkoj për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ju afrua, ja vëndoj lodhën e u qëtësu trumbu, dhe dhe që kështë e madhën dhe mërzim për për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim se nëse pak fillon edhe mendon dhe në zemën të tanë dhe ka iman, detyrimisht që do të emocionohesh. Kur të mendojsh në përshë krasimi, një trumë, drumë, objekt, që s'ka shpirë, elemente, i krijon emocione, i krijon emocione për shkak të largimit të ti ka pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ti, ku i ki emocione, që ti je krijes me shpirë, me mente, që emocionet janë veçurie jote si njëri. Dhe këtu pa tjetër mundarë dhe me bëjë një krasim mes disa njerëzve që i quaj lider politik tonë me emra dhe mbi emra muslimanësh, të cilët kur ndodhi këtë akt i fliqur dhe i boshur nga ata njerëz të boshur dhe ndodhë reagimi muslimanëve dhe bëjnë veprime pa u fut në analiza janë caka e atë janë caka. Dojnë ata të gjithë dhe shprejnë kushlime për vrasjen e një njëri ju. Mund tjetë edhe pa drejtë, me gabim.
ngritën gjithë dhe japin pushtime në shtetit të madh, për shkak se është vrarë një njeri i tyre, harrojnë, ose me qëllim e bëjnë, edhe pse këtë rast ka mundësi të harrojnë kjo punë. Nuk u kujtohet me të reguar edhe mëlletin dhe idhrimin e tyre për në përdambjen e figurës së madhe të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Atyre se kujtohet me thonë që na gjithashtu reagojmë dhe jemi kundër që dikush të tallet, dikush të na përkon, dikush të përmbajt figurën e madhe të profetit të muslimanëve, të pejgamberit të muslimanëve Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Por atë këtë pyetja, këta njerës, a kanë një imam në zemër në tërë? Këta njerës, a e njohin për nga mërën e musliman, ma nuk e njohin? Këta njerës, a ju dhimbet? A ju dhimbet për nga mërën e së Allahu Aleyhi, ose në kashë një vërasteve, apo, a të s'janë të parëheqë? Se për të këshin dash, të këshin besusin për nga mërën e islamit, për nga mërën të muslimanve, atër, pa tjetër kësht dash me përmen dhe me rabu. Nëse atyre u kujtohet që një figurë e fesë tjetër të manifestojnë 15 vjetorin e vdekjes, edhe të bëjnë seancë parlamentare, e të bëjnë mesha, e të bëjnë programe për të lutë, ajo, zotit e vetë për të mirën e atyre që e ka organizu këtë gjë, si ka mundësi atyre mos i shkon në mend as pak? As pak mos i shkon në mend përmendin, revoltën që e ndinë në zemën e ti për këtë formë të tentimit të përbaqjes së figurës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj, ky lloj reagim i padrejt, i pabalansuar, na shtyn me mendu se këto a mundën të përbaqen muslimana që e falin namazin, edhe e ndjekin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si liderin e tyre suprem, si liderin e tyre të vetëm, që duhet absolutisht të ndjekin atë dhe rrugën e tij. Dhe pa të shihim dërshesh një qëndrim jo burnon, jo fisnik, mos flasim fetar, se sigurisht nuk është qëndrim fetar ajo që të injorohet krejtësisht rasti dhe mos ketë guxim askush ta përmend dhe më thonë revoltet e ti, reagimin e ti, idhërimin e ti për të vepra, të ulta që i bënë në kështë njësë. Në kohur, vetë ministri kumëtjash në të Amerikës, dhe në thotë, na jemi kundër kësaj forme të përbarës e figurës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në jo musliman, së është në nësia e bënë për interese politike apo për interese tjera. Prizore, e mërë kuzimin me thonë, na nuk i përkrajnë dhe i kundër të me vetrimeve. Asë një politikanë musliman që udhejë, që më thonë në musliman, nuk e ka këtë kuzim, edhe këtë funë, edhe këtë energji, me e thonë, për të rekhjarë, në mbrojtë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe në kundërshtim të këtyre veprave të ulta, të poshta, që i bëjnë të njëzit të ulta. Andaj, Hasan Basri, rahimullahu ta'ala, u thejke, musliman me kohën e ti, o musliman, thejke një trup, një dru, rënkonte prej mëmëngjimit për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe për dëshirën që mos largohet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Jo, dhe ke musliman, edhe ma shumë duhet të përmalleni dhe të mallëgjoheni për takimin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tëtë Abdullah ibn Mesudi, radiallahu anhu, ishi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një udhëtim, dhe kaluam pranë një feme. Tëtë edhe e gjetëm një zot, një plumit, edhe e mërë. Tëtë kër ertë plumbi në, ertë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ciceronte, ama ciceronte të shqetësimi, pra ndo erdë plumi të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe krekos ciceron me zhur. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, kush e ka marrë tha plumit zogë? I tha, na e mullë nga rasullallahu. Tha, këtheja në asaj. Pra ndo dhe plumi si plum është angu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i identitet ndim shpenzës të do e mos dasi për njerëz. A dhe për këtë kur dikush merr guzim me folë keq, për këtë njerë merr guzim dikush me bo film, me tentativë të ullë figurën e ti, sallallahu alaihi wasallam, pa të shikë se këtë ato aktivitete janë të dështuara. Ti shka të rrua Allahu në kërkit në shë e e ke rrua në tër, ata që mundohen të cenojnë ty, ata ka të me të pa emën dhe pa përmendje në jetën të qërë. Gjithashtu, Abd ibn Jaferi, radiallahu në thëtë, isha në shëshrim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në një ditë dhe më tregoi një muhabet të cilin s'kishte qef me ditë askush tjetër. Pastaj hynë më një kofsh dhe aty pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa një derë. Kur e pa derën, i rrodhën syt me lodh derës. Ju afrua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i afshiu lotët dhe ajo u qetësu. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kujt është kjo derë? Dulli djali i ri, tha e një është ja Rasulullah. Tha shiko, tha o djalosh, kujdesu për derën, se derë po ankohet, se nuk i jep ushqim sa duhet dhe e ngarkon sa smundet me bëj. Parëmendo, dere angohet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për zullumin që avën njeriu, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam intervenon me njëherë për të sjell drejtësinë edhe ndaj kafshëve, mos flasim për drejtësinë që duhet ta kenë njerëzit me sri. Shumë ka tregi se siguri edhe druri ka dhënë selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se siguri dhe ka lafru Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ushimi. Kemi shekuj se si kodra është blirë prej gëzimit e kodra mundit, është blirë prej gëzimit se mitër ka shkerë për nga meri sallallahu alaihi wa sallam, e me te Ebu Bekri, e Omeri, e Othmani, radiallahu anhum e gjmein. Tërgjim që edini dhe kemi të gjuha dhe të mëherë. Paramendo, luani si luani, jo ku të kodra për nga meri sallallahu alaihi wa sallam, kur takot me një ashab të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me iman, nuk e kafshon, nuk e kafshon, e luani është kafsh e egër. Edhe zakonisht, kur e shem të më thonë një viktim, e kafshon dhe sukman. Mirë po thot, se finetu maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, e ka pas edhe në sefina, shërbetori pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të t'hipa ndetë, e u thi anija dhe në copën e drasës që mbeti në qoj deri më një brengdet më një ujrejs e aty kishtë e Luana thot edhe më ndretu më vërsën një Luan ka one i thash Olua, ja Abadhari Olua, on jam shok i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e u një kokën e u një kohën dhe mu afru, po këmë përgrej me kohën e ti, super e mija. Thëtë, dhe njësa, në më thotë mori, edhe në zirin rrugë. Thëtë, edhe u përshëndeta me te, edhe ishte takimi i fundit i ene më Antuan. Këtë hadith e ka të thotën hakimi, për të cilën dhëtë imam Behebiu, rahimullahutara, hadith e është sahih, si pashë kushtere të imam muslimit, rahimullahutara. Edhe Luani, edhe kafsha, vetë se i ka thonë jam shokë i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në ka respektu. A thua, me këtë shembull, mund konstatojmë se këta që mundohen të na përkohme dhe në qmojnë për nga mejnë e thamë, asa kafshët më plejnë. Kur kafshë e respektojnë, jo vesh Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por edhe shokët e ti, ta që sa të mundohen me përbarë figurët e ti, do më thonë, asa kafshët më plejnë. Se nuk dinë me vlerësu çfarë të mirë Allahu i ka sjellë njerëzimit në ardhjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Thash ka shembuj të shumë që tregojnë se si kafsh e krijesa të objektet
e ka respektu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E mos gafi për sahabët. Mos gafi për Abu Bekrin radhiyallahu anhu, i cili ishte i gatshëm çdo gjë me fiu për të ruajtur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj tregon Urwat ibn Zubairi radhiyallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në qafë fillimin e Islamit. A vjen Uqba ibn Mu'il, Uqba ibn Abi Mu'il, njëri prej krerëve, kokrave të qartë të kufrit, të xahilijet, ignorancës në Mekë. E kapi për supe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe do ja kapi rrobat edhe e kulfati me rrobat e tij. E ardh Abu Bekri radhiyallahu anhu dhe ja mori dur, ja heki prej teshave rrobave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe e mbrojti dhe tha: "E te ktulune rajulen en je kule rabbi Allah." Tha, po dojni me e mbyt njeriu se thot se Zotë jem është Allahu. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, i cili për këtë gjell ka sjellë edhe fakte nga Zoti dhe Xhelal. Ishte i pari që doli me mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe i tha këto fjalë për të qenë e njohur dhe e ditur në Mekë se këtë burr ka u shëndron. Se ka dhënë Allahu Xhelal vet, i ka dhënë edhe shokë të cilët më shumë e kanë dashur atë se nanën dhe babën e vet. Më shumë e kanë dashur atë sallallahu alaihi wasallam se gruën e vetë. Më shumë e kanë dashur atë sallallahu alaihi wasallam se sa shpirtin e vet të musliman. Çto është kategoria e dashurisë? Ne nëse dojna me qenë musliman si duhet, duhet me dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë se vetën. Çto është imani? Për ndryshe nëse ki pyshim, nuk ki imani, këtë çështje. Një ditë për ditëve, ta konë për Omeri sallallahu alaihi wasallam, Omeri në rëtë jatarë. Dhe i thonë, Omer, a më dojnë mu më shumë se gjdo gjë të tja Rasul Allah, ty i du më shumë se gjdo gjë më bëllë përveç për vetës, të të laja, nuk je besimtar me iman të mëllot, Omer, veca të më dojnë mu më shumë se vetë. E dini pse? Se dikush ka mundësi me thonë qesi ja imponon dashurin me ti, jo. Sepse të mira që ne ka sjellë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë shumë më të mëdha se sa që ne ka sjellë nëna dhe baba, ve që ne mundot të sjellë njëri vetes së vet. Andaj duhet me dash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më shumë se vetë. Atëherë tha kur e mori vesh se pas ka kuptuar gabimisht Omeri që çka tha ja Rasulullah tash, duhet ty më shumë se vetën time, ta dash ja ona u bënë musliman, u bënë besimtar ta mundi. Andaj, me qenë i gatshëm, me fluë dhe jetën tonë, shpirtin ta me dhonë, për ta mbrojt nderi, për ta mbrojt më dështin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, sahabët mërziteshin, kër i kujtoheshte se kur vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai shkon në xhenet e kimetit poshtë, nëse në sheh para mëno. Mërditet se s'ka më mujt me pa në xhenet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ana ka shkuar dhe më herë kështu me mendu. Neve musliman të xhejmë të pas mëjtë pas të xhejtit. Shumë rrëm në kërë të nashtë të me në beshë me papë e nga me të rrisë në. Ajo më në gjendet në më, pas janë gjendet që në zëtë në këtu. A ky në gjendet po lartë për nga mërë i sallallahu alaihi wasallam. E lartë, në gjendet po së shlarat. Para më në gjendet e së shlarat, ti ku kime qenë? Ku mund është me konë? Ta është të njësë këtë me pandi për te, në hiret kime arru kejtë. A ndë ardhë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha ja Rasulullah. Sa jemi këtu në dynjë, na merr mendi për ty, vinë shofi. Të shpia jote, afër xhamis, në selam, shofi me heqi mend. Po të kesh të menu, atë në hirat, kur vdes, fjen firdos, dorë në të tarë gjennetit, e unë ku me ditë ku, e ku të mërë mëndi, si ka me mujtë me të pa,
Pra nuk të qëfar përzija, pra nuk të qëfar përgjike. Shpesh që me nevojna me kujtu këtë shembul që ka ndohë në mesin e sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, erdhi Gjibril alaihi salam dhe i solli mysha atij dhe ty edhe mua dhe tha se Allahu xhelal ka thonë وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ والصالحين وحسن اولئك رفيقا اي جرس فكر الله ده بين عبير نتي كان يشين نشو شرين اي اطولة جا مش شرين اي بين عمرنا اي بونا لفرتين اي بونا لدرشم اي شهين انا اي اعطا اي نشو شرين ما هي عنداي يتلقي روكن عدد بشين ما بين عمير صلى الله عليه وسلم جنت ديك روكن نتي رسفكت الله وجلال دعونا نتي Djeka sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kemi qenë afër ti, kemi qenë afër ti atëherë kur kemi pas nevojë të madhe të qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një ahdi ndodhi tjetër, ashabi i ofron legenin edhe ujin e abdestit, i bën hizmet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe tash Muhammedi sallallahu alaihi wasallam do t'ia kompenzon këtë shërbim, lyp diçka. Lëbë të shërë, që këmë i dhima? Ja Rasulullah, krizë ekonomike në shpi. Ja Rasulullah, krizë ekonomike në shpi. Pak altan. Dunja më ishë me dhima, Allah vë dhima më smirti, ama si ti më abetëve, e e rëpohës më abetë. Kur të abetë, selamu aleykum, aleykum, sa si ki Allah dhe krizë, më shqirë. O dhe berhamda kina iman, berhamdullar kina musliman, berhamdullar falim namaz, elhamdullar bajna galon shnet, Shumë bira në kalonë, fukarë, në të është pjesë i jetës. Para 50 vjetë, 60 vjetë, dhe ma fukarë e janë. Edhe sot është shtirë, po isha në kakë. Andaj, njëtë të sot i si pas më abeteve, nësi jetë shansë me lipë nishka, lipë dë njënë. E këtë, shikoni, që të mund dalimi me sneve dhe sahabëve. Tha lypë. Shikoni shka që të dëmëmën me njërë. Se të Qka të kishë mërejna që të e thumë një herë? Tha, es edhu ke mora, fa ka të kefë në gjëndë. Ta kërpej për te e me konë shokë i jokë në gjëndët. Allah, sa i menë që. Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shumë nartë, e ta është lypë po, me ty shokë në gjëndët. Ma mira ko, ma isa më nartë ti, a për ti gjëndët me konë shokë nartë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tha, di shka tjetër, Ta jarë, jarë, sëve që këtë, e tha, a imë ala nëfësi këtë i këtër kësë gjutë, një mojë e vetën me seqë. Parë sa ma shumë në masë, me mëri në nëfësës, unë është pa, pa mund me mëri qatë pozitë që ka qenë për kamerit së përbërë për njësë. Shqivani, një vëshë kura, edhe gratë, edhe gratë e për kamerit, edhe gratë e muslimanve, e ka ndash për kamerit së përbërë ma shumë se bikë e vetë, nona, nona. E dinë se e të tjarën e vetë, ma shumë të gjësën. Tregonë, Sa'di ibn Abi Waqqas, radiallahu anhu, thotë në betejën e Uhudit, ishin vrarë shumë musliman, betejë e ronë, e fështirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaloi afër një gruas nga fisi i Banu Dinar. Kësoj duhe, ja këshin bëjt luft që afira të mëshrej buri, vlari, babë, po edhe fëmijë. Edhe ditë që ka vetë ka jo, i thëjnë ej, babë të kam vrat, buri të kam vrat, vlari të kam vrat, fëmijë të kam vrat. E që dhe ka jo? Të kësi e kam Rasulullahi të sëpëllahi. Si interesën asë buri, asë baba, asë vlari, asë fëmijë, si e kam Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. E tash sahabët ai është ndosh alhamdulillah. Po e kemi se ai është ndosh. Këto dhita në bukur. Këto dhita në bukur. Ne Allahu u gjera Allah na sfavu. Me na umbit edhe baba, edhe buri, edhe gruaja, ose edhe gruaja, edhe buri, varësisht kush është gruaja apo grua, edhe vllavi, edhe fëmijë.
Me me të vetë, e ti me shkumenja Rasulullah i sallallahu alaihi wasallam si anë. Kësa e shkëta është tjera. Edhe pa thonë një fjallë, kullu musibetin ba'de ke gjelu, gjdo fatë këtësi, mas te, ja, rëzo, a shumë e vogën. Ska, nuk, të unë nuk ka pesh, nuk e vlerësoj, nuk ja pesh, asoj më të këtësi, nëse te, jeshtë ndoshe pahantë. Kubejbi, radi Allah, gjithashtu është për rastën e të rrallë, e ka për më shrikë Kubejbin, radi Allah, dhe e tërturëshin, e matretëshin, edhe i thëshin, që ishte musliman më shrikë meke, e i thëshin, a ku ki që e ftash, në vendin ta me konë, a i Muhammed i jëtë. Se me partina të tërturëshin, e po të matretëshin. A shef, ti përgjehë atë, a na që përndosti, E shka theke Khubejbi radi Allah? Theke, vallahi, me ditë se një therë jashpon kamën ati ku është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë e s'kishe pas qef, jo e me kërë për mëte. Edhe, kur e parë më shikë se e torturojshin e mahtretojshin pjesë, e dëmëtojshin, kur e parë se e ka vendosë, unë më s'ku dorëzu, i dha akipe një dëshirë, dhe po një dëshirë e ka. Të mbleti i dyre qatë e namaz t'i fali, për asë të një mëjtë. I thonë, e keke të drejtë. Nisim i fali dyre qatë e namaz. I fali shkurt dhe asë e lashtë. Tha vallahi, shkurt. Tha mës me pasuan që keni me mendu, se am dyre qatë namazin, se po flikë në për vdekjes, isha fali më qatë. Ama, e fali shkurt, për me tregu se se ka problemu në vdekje. Se e kam kuptu këtë fejë si duhet dhe jam i gatshëm me fju gjithë gjëmë për këtë dinë se ka nevoj edhe jetën ti me ndëdhon e mës me ndohë asë gjëmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E pastaj e rezitoj të vjerë shërë tha Ules ku bali hine u këtelu muslima ala e i shqin kani lillahi masraji nuk e kam gajle kullë vritëm si musliman cilin kra e jajab shqitin Allahu dhu gjelan وذلك في ذات الإله وإن يشأ يبارك على أوصال شبه الممزح كالأبي قهيت مرضيس الله الله إن شاء الله إيبان برجشت صوبة أتروب الله سنتفضل في الوضع نتفضل كما كما دي سامر شبيت كريت أبيل رضي الله عنه إذا علماء أبو سنة المسلمان para se me vdej pre armikut, me falë në rëqat e namaz, nga Khubejbi, radi Allah, shtu, ka qenë jetë e sahabët, Bilali, radi Allah, ishte ka një smut, në shtratin e vdekjes, edhe për i thejnë mësë mërzit, kalën, e dini që ka të gjenë, për i kërëve vetë, mësë mërzit, se shnoshesh, e ka përcem, e këthejsh, edhe që ka të gjenë Bilali, تك بل وقرباه غدا نلك الأحبة محمدا وصحبا تك سكام قال تك ونعم يكناش تيام بيرنش بيد سن نسر اتاكوي اتاكوي تداشوري محمد بن رشيد فرمضان دول أي كيش تدشير ما شوي تقول بدنيوس شو تقول محمد صلى الله عليه وسلم سكيش تمر مالي يتوي جاب مزدك سفعمين صلى الله عليه وسلم dhe kështë e mormali me shku, mu shështu, mu të akhu në Muhammedin, sallallahu alaihi wa sallam. Talha ibn Ubejdullahi, radiallahu, në betejt e Uhudit, ja dha të pyrë vetës me mrojt për nga meri, sallallahu alaihi wa sallam, në poshtu. E majke flamurin, edhe në fleke. Ja bretën krahin, e majke për tjetër. Ja bretën tjetër, e majke me bryda, edhe nuk leke asë një shigjetë me shumë ka për nga mërë, sallallahu alaihi wasallam, dhe të përpara shigjetës. Andaj, ju prej në durë, tarës duke mërë për nga mërë, sallallahu alaihi wasallam, edhe peke nahri, duna nahri, ja Rasulullah, jam i gatshëm me dhonë gjoksit temë, për mërë gjoksit temë, ja Rasulullah. Nuk lomë ti me të mëllit një shka, e unë të kongë me. Unë e vdes, e ti shpëtoj, nuk lomë, mu lëndu, ose mu lëndu, pasë. Shtu,
ka qenë sahabët, ku ka vazhdu kjo edhe me tabiinat edhe me etba tabiinit, muslimant e parë, që s'kishim pas fatë më taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, veç kur përmendej ai çarin prej mallëgjimit që kishim për të. Thot Ishak e Tujejniju, thot kur sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e përmendin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam pas djegës së tij, u rëgjët këtë rubi i tërë dhe qanin nga mëllëgjimi për te. Thot Imam Maliku, rahimullahu ta'ala, e kam pyet Ebu Ejub e Siftianiju, thot, ma haddethet ma haddethukum an ahadin illa wa Ejub e avdala min, thot, për zë ka që ma fol, Ejubi e Siftianiju është maj mirë se aj, pse? Thot, kam bohë të hadja me te, thot, qëtë herë që përmendit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai qanë të atë shumë, sa që më dhimke prej vështirësisë që kishte duke qajë prej mallëngjimit për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot, ma shumë se kjo, tabiinat, prej mallëngjimit që kishin i feshin sahabëve, ecë ti puthi autosy që me to e ke pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot Thabit el-Gunaniju, rahimullahu ta'ala, i ka thon Enes ibn Malikit, radiallahu, hec i puthi atë të dysi që me ta e ke pa për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Pa dishim se ka meritu këtë respekt edhe shumë ma shumë se kjo, pse? Se Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam, që i ka dërgua Allahu si për nga mërë të vetit, me vetit ka sjell, bereqetet të mëdha, bereqetit e shpalljes dhe udhëzimit të Allahut të Gjallë, për të cilin Allahu në Kur'an thot: "Wala anna ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal-ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Po të kishim besuar banorët e vendbanimit dhe të ishin të devotshëm, atë do të qeshim bereqetin e qiellit dhe dobës për ata, për i ndeshuar edhe na i ndeshuar ata siç e merr. Andaj, me ardhën e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, fitoj shpenza, fitoj kafsha, fitoj guri, fitoj druri, fitoj toka, e mësflasin për njerëzit, musliman dhe jo musliman, të gjithë fituar me ardhën e ti sallallahu aleyhi ve sellem. Rahmeti ti ishte imam, mi të gjitha krijesat që e përmendëm, se Allahu ka thënë: "Wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin." Ti o Muhammed kemi dërguar vetëm si mëshirë për barë njerëzimit. Dhe normalisht, nëse i lezejnë momentet dhe rastet dhe sjellën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me krijesat dhe me njerëzit, do shohim se ka qenë ulmi i rahmetit ka shpejtë fill. Gjithashtu, jam lehtë ta respektojmë, ta nderojmë dhe duam këtë rrugë, sepse ishte i kujdesshëm të gjithë jetën e tij e shfrytëzoi për të udhëzu njerëzit, për t'i qu në rrugën e Zotit njerëzit, për t'i largu prej rrugës që i sjell këshia në jetën e tyre. Andaj thot Allahu Azza wa Jalla: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alayhi ma 'anittum, harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim." Ju ka ardhur juve pejgamberi prej vetë juve, të cilët i dhan ajo që i ndodh juve, i kujdesshëm që të udhëzoheni ju, i më sheshëm për një pando, i dhe ati nësi ku i ndonë të një keqe, i kujdeshëm për uzimin të ujë dhe i më sheshëm dhe i mund të jushë. Andaj, tëtë imam Abdurrahman al-Sa'diju, rahimullahu ta'ala, kjo është një begati me të cilën Allahu i ka begatuar njerëzit, ma dhe është me begati dhe madhë të dhaja me të cilën i ka begatuar njerëzit, ajo është ardhja e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, si pejgamberi Allahu i cili i shpëtoi njerëzit nga devijimi dhe i largoi ata nga shkatrimi. Shikoni një ndodhi nga jeta e Muhammedit alayhis salam për të dalë shesh rahmeti i tij për umetin e vet. Shikoni Imam Muslimi rahimullahu ta'ala nga Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhu i cili thotë: "Në ditë të ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ajeti kur'anit ku Allahu thotë: "Rabbi, innahunna adhlalna kathiran minan nas,
فمن تبعني فانه مني ومن عصاني فانك غفور رحيم. لذي عدد يقول إبراهيم عليه السلام هو الله كتن إيضي شن يزي كتر موار في لغة زوتي أنا أجا ديك مو هش إيم أجا لكم ديك مو تي أفادس إيه شجر تي أديك شابون مثلا بس أي بزي لوجن إيسوس عليه السلام كفا وإن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. نسيت الشر يا رب تتو أنا سبحان في كنار اللي يقولي بساي إنجليزي دور بين عمير صلى الله عليه وسلم دفع اللهم أمتي أمتي وبكى فوالله مشفت أمتي تم والله مشفت أمتي تم ففي بيت مجال بين عمير صلى الله عليه وسلم أرجو جبريل عليه السلام ذي ثان كفون إذن الله جلال جبريل عليه السلام اذهب إلى محمد واسأله شكرا محمد ذا بيتا بسا قلوتا ذا بچان هذا بسا الله أدين ما من السا آية شكرا جبريل عليه السلام ذا يطل هذا يتلون محمد صلى الله عليه وسلم سا أكاد غاية أوميه ثلاث ذا بيان جبريل الله جلال ذا يتلون خبير إذن الله ذو جلال جبريل عليه السلام شكرا ذكى ضيف محمد عليه السلام إنا سنرديك في أمتك ولا نسبك دي سكينة من الضوط يش إكنار جنو أمي لتان بمسكيش تكيش دي سن الله قم برحمت أمي لتان بسفار من دشكوش تيمة أركش تيمة مرزين فين دشكي من دين أمي لتان شكراني فرغالة كيشة محمد صلى الله عليه وسلم فليك زجان për të prapë këtë dinë, ku në ditën edhe natën pasdarë, vetëse me përhapë dritën e udhëzimin. Andaj, ure, u përgjarë, u ofendu, u malpetu, kush? Ti edhe une normalë është në ato mreve, se mi përpushin, ama me i dohë për nga mërë, se më bahu a lejë mësëtë. Po a i kukunarë, vazhdoj, kishte mundësi, kishte mundësi një shkatru kundër shtarëve, mërënë me mërënë këtë situatë. Thotë për nga mërës të Allahu Aleyhi, vëse dhe të shkërën Aisha vëzë Allahu. Thotë dita me e fështirë që më ka ndohë me popullin, thotë dita Akabës, kur shkova dhe i këtova me Islam fisin e Abdu Jalejit, e Abdu Kilanit, e së më përgjigjën, e më refuzu, këndështu, e unë i mërzitun, eca, nuk e di ka të mesë, dhe e se kur i qela sytë, e bashkë kisha mërinë e kamë në thaari, edhe kërita që kërën qele bashkë Gjibrin a.s. e më tha Gjibrin a.s. Allahu, e pa halin tam, dhe refuzimin e popullit tam, andaj, ta kam me vetin me lagjet e kodrave, urna, e i përbysin kodra e shkatrejnë atë dhe në banin që të përbështejnë edhe të nefuzet. Pegameri së Allahu Aleyhi nuk hatë mire, dhe askujt, pëse ishte Rahmet, s'ka orë gazet, edhe nuk ishte më abit, ja i me shumë i lenuar, tha, kam shpres të ndoshta prej kurizit të tërën kam me darë një kush që kam me bojë i badet Allahum më të darë edhe ashtu mëllë qatë popull që e refuzoj së të akit muslimanat e adhojnë Allahum më të darë edhe endihloj fejnë Allahum subhanu më të darë. Andaj ishte i gatshëm me dirë lotit edhe gjambu edhe ndjerëzën vetëm se me uvozu njërzim ishte njëri që e këshillon të kujdesin për të mirën të umetit dhe vetë në mënyrë maksimale. Andaj nuk la gjonë që ki umet ka nevoj për të e se tha, dhe nuk la gjonë që e dëmëton këtë umet dujnë në rejtë e nuk ja të regoj. Gjdo gjë për të cilën ka nevoj, ja të regoj për imamirin sallallahu aleyhi wasallam. Pse? Për shkak të
do të thotë dashurisë që ishte profeti i tij sallallahu alaihi wasallam. Normalisht ja vlerën ta nderojmë, ta madhrojmë se ishte kulmin e sjelljes edukatës dhe morale. Nuk ishte shembull që drejtim andaj jo rastësisht Allahu xhe xhelal e lavdëroi duke thënë innaka la ala khuluqin adhim, me të vërtetë ti o Muhammed e ki akhlaqin mahmar dhe mahtam. Dhe si ta manifestojmë na dashurinë ndaj tij dhe kërkohen ndaj tij, do të jemi shkurt, edhe pse kjo ka nevojë ndoshta për ligjon veti, po që dim na sot kur ballafaqojmë me kësi raste çka të bëjmë. Ne përmenda pak fillim. Por nëse dojmë na ta nxjerrim në shesh dashurinë tonë që kemi për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, respektin që kemi për të, madhërimin ndaj tij dhe mbrojtjen për të, dhe gatishmërin për të fjurë dhe një miku për te, atëherë duhet i bëjmë të punë. E para, të i nënshrohemi urnave të tija. Qëka në urnon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta bëjmë. Dhe mos ta kundërshtojmë, dhe mos ta lëmë as dore, mos ta neglizhojmë, mos të ndesëm dhe martesëm, po mund të humë më njëherë me respektu. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما باشا زوبي تان اتا نوكا بسيم دار ديزا نوك تماري في برجوكات ناس نتيجة كرة ذا في درزوها البنديم تان تنسيش ذا موست جي وريك نزيمة كرة كا بنديم دو تفاصيل تان ديكي تاكيبي موستر بشيمو اكتر قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا شيبل المخفي أكيد بيغامبيري صلى الله عليه وسلم أيجا بس الله الذي تصبرام ذا شم أفرمين الله سبحانه وتعالى ترى تنبرين ذا مضرين ذا سكتين أتا ذا دنجيزة فورمة هذا كتراس ترى قوينا تشولين لكي برقرارين لكي ذا كتشمرين برقفليو për të mbrojtë nderin dhe emin e ti, tëtë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ja i vëllëdhina amanu latër, fa asfate për thotë asotin nëbi, wa la jeqëru, wa la jeqëru lehu bilkori ke gjehri ba'të ku ndi ba'të, an të hpata amaluku, në antëm dhe të shëkon, oj besimtar, ose ngrit një zërin, një zërin e pejgamberit a.s. dhe mos përkitni, para pisi që përkitni njëri me tjetrin, se për dyshe ju asgjëson në vepër, fahe në për ju aspak atër. Gjithashtu, thot, felledhina amen u bihi, u asëruhu, u nësëruhu, u të mahu nore në vihun zile mahu u lejnë u në flihun, atër që i befet ati, e përkrahin, e ndihmojn, e ndjekin drite që e ka sjell aj, atër jenë të shkëtuarit në mesin e besimtar. Gjithashtu prej formave që manifestojnë të shumë në ti është të tim i salavat dhe mbitem, sallallahu alaihi wasallam, قال الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مدرت الله وملائكته الله الادرون ملائكه لوتن për bekimin te ti andaj edhe ju o besimtar dërgoni salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe selam për të. Gjithashtu dëshira e madhe e fortë mallëngjimi për të takuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, hadithi i Buhariut Imam Muslimi sahih e tij, min ashaddi ummati bi hubbin nas yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahli wa mali. Thot njeri që më shumë ti ka mendosh se umeti të mas meje është njeri i cili është i gatshëm me vlu familjen e tij edhe pasurinë e tij veç me pamë. Shoj, është i gatshëm me vlu familje ti dhe pas në një vesh me papu, sallallahu alaihi wa sallam. Andaj, me të marë madhi, për me papu për nga meri, sallallahu alaihi wa sallam, me kërë një gatshëm me dhënë kejtë pasurin, edhe të një vesh me papu atër, është në më dhënë prej argument dhe receptive për të e dhënë për nga meri, sallallahu alaihi wa sallam, me dashë familje ti dhe gratë ti janë në respekt, jështë që për atër populli fëllishur, i cili foli keq, për gratë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo sahabët e ti, me dash sahabët e ti, me dash sunetin e ti, me thirë në sunet, me luftu bidatin, me punu si pasurit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është argument i dashurisë të ti, dhe normalisht se kjo në sjellë shumë të mira,
dunja dhe në akhiret, e lusim Allahun më gjelat, që në bënd me umetit të ti të vërtet, që ndjekin rrugën e ti, e ndjekin me njësuri, dhe bëjnë me pasmira, e manifestojnë dashurinë e ti në gjitho aspekt, gjithë jetën e ti, e lusim Allahun më gjelat, që në bënd gashëm të fjohemi, për të mdojnë derin dhe emin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.